Në tetor këforin e merë, drejtimin e këforit e merë Turqia. Një nga marveshjet i ka bërë Turqia me Shtetet Bashkuara Amerikës për të lejuar pranimin e Suedis dhe Norvegjis, ka qenë rritja e prezencës turke dhe marja komandës së këforit nga Turqia. Turqit sot kanë batalionin më të madh në KFOR, janë disa dhjetra më shumë se amerikanët, janë të dytët, dhe ka një marveshje në parim për të arritur numrin e turqve në 1000. Dhe nga tetori, pra në ditët e ardhshme, këforin në Kosovë do ta drejtojë Turqia. Pritet që të vi, nuk është caktuar generali, po pritet që të vi. Se çfarë do të thonë ka kjo, unë nuk e di. Pra, por është një fakt i rëndësishëm që nuk besoj se është fakt që nuk ka lidhje, që nuk ka lidhje, po flasim për Kosovën. Po, me Kosovën, po. Po patjetër që ka lidhje me Kosovën. Po pse? Komanda Kforit dhe 1000 ushtar turq në veri të sigurt mos ishte problemi me nordikët për t'i pranuar në tani un po them shiko. Jo, jo, po të mos ishte ai problem, ato shtoi. Ato do ta merrte Turqia. Jo, unë nuk e di sepse. Ne mund të debatojmë, flas. Po ja pra them diçka. Turqia bllokoi futjen në NATO të Suedisë dhe Norvegjisë. Po. Ndryhën amerikanët dhe bën pazare me Turqinë. Nuk e bllokoi. Po pra, jo pra jo. Mbasi bën një marrëveshje dha dhe morën, po, Turqia hoqi. Po e zëm se nuk e bllokoi që në fillim. Do ta kërkonte Turqia, do ta merrte për këtë arsye. Nuk e di dhe nuk është çështja këtu. Po të them që Turqia ka kërkuar. Okej, e lëm. Jo, jo, nuk vazhdo në rregull, dakord, e lëm. S'ka rëndësi kjo, dakord. Ne nuk po bisedojmë për ta lënë. Ne po bisedojmë që është aksidentale marrja e Ekforit. Po sepse nëse Turqia nuk do ta kishte problemin e Suedisë dhe të Finlandës, që Finlanda është tjetra. Për të mos e pranuar në NATO, atëherë Turqia nuk do ta merrte. Pse e mori? Pse e do? Është çështja. Pse e do Turqia? Po ja japin mos. Negociatat e mëdha me Amerikën fut dhe Kfori. Ja japin si benefit. Po pse e do Turqia për atë çështja? Që të mbrojë Shqipërinë. Nuk e di, po të pyes. Të Kosovën. Po tani çfarë debati po bëjmë këtu? Unë po them një fakt. Jo, jo, fakt. Inshallah, unë kam studuar, kam analizuar faktin. Inshallah. Kam i pyetur ti e di këtë fakt para emisionit. Tani pra sa thosha unë, e di. Jo, të kuptoj. Ata për ty bënë sa ku dihet, nuk ketë ndonjë domethënë. Po fakti pra tani. Vagull të kisha dëgjuar. Por këtë faktin e parë dinja që për çfarë do bëjmë? Turqia është në kontradikt me NATO, me perëndimin. Jo, dhe tani. Po er sa çkemë te. Po mirë, okay, dakor. Në çështë ka futur Edi Rama pastaj Erdogani dhe këto. Nuk ka Edi Rama këtu unë. Po si kuptoj, po Edi Rama po e bën këtë. Jo, më shumë malate me tu me Vučićin Erdogan. Tani Turqia po që puna e ka furnizuar Kosovën me dron. Kemi po bizetojmë. Ka një marrëveshje me Tiranë, po bizetojmë zot. E gylenizve. Po tani si i stradoi ajo Turqia, tani, Kosova i morin fesë edhe Turqisë. Shiko. Un nuk ka rëndësi se si e gjykojmë ne, u po them një fakt më. Kfori në Kosovë, shumë i bukur. Natë tetori me Turqia. Është shumë interesant fakt. Ai rrit personelin e vet nga 670 në 1000. Po si jemi për gjëra ansore. Tani u vazhdojmë. Tani un nuk e di cili është motivimi i Zotit Rama në lidhje me Kosovën dhe cili është çfarë dia i dhe çfarë plani ka ai ose çfarë ide po mbështet. Por un, duke gjykuar Edi Rama nga çka ka bërë deri sot, mendoj që në marrëdhënie të tilla Edi Rama kur del atje nuk po niset nga një interes i ngushtë i veti, po niset nga një interes i madh politik. Rama po bëhet i dobishëm për dikë. Un mendoj që teza e Ramës për Turk Fori në veri nuk është teza e Ramës dikush, po përdor Ramën për ta prezantuar këtë tezë. Dhe unë mundova të analizoja. E qërët. BN a i sot e sulmoj. Bile sulmoj në mënyrë të panevojshën. Këtë do bëja të sulmoj. Të janë Amerikanët. Dhe unë kam frikë, duke parë deklaratat e Departamentit Shtetit, që Amerikanët tani, duke që se kanë dështuar nga pjame diplomatike, po hedhin një test të re, ose duan ta testojnë për mes Ramës. Por, fjalimi Ramës ka qenë një fjalim që ai e ka lexuar, ka qenë fjalë për fjalë duke lexuar. Ka përdorur fjalë të kyçe, po të analizosh fjalimi Ramës ka fjalë kyçe të rëndësishme. Që do të thotë, mendimi im është ky, teza im është kjo gjë. Rama po hedh në lojë një tezë që e kanë të tjerë për një plan të caktuar B, duke qenë se përpjekjet diplomatike sot janë rrëzuar. A janë amerikanët që duan testojnë këtë ide? A janë amerikanët që po nxisin Ramën? Unë nuk e dim. Unë nuk e di. Por mendoj që duhet të jenë amerikanët. Po një gjë e dim thotë ai. Por unë mendoj që duhet të jenë amerikanët. Vučići është. Unë që duhet të jenë amerikanët. Vučići thotë Vushati është. Tani, rreziku i madh në këtë çështje është kjo, sepse ne mund të flasim që kjo doli me sukses. Kush është problemi në Kosovë? Problemi në Kosovë është që veriu i Kosovës do shkëputet nga Kosova apo jo? Ky është rreziku i Kosovës. Dhe ne çdo lloj propozimi duhet analizojmë për këtë gjë. Vajtja e Kforit e forcon këtë opsion apo nuk e forcon? Mos vajtja e Kforit e forcon apo nuk e forcon? Amerikanët në përplasje me Kurtin e forcon nuk e forcon? Pra analizën do të bëjmë ne, do të bëjmë analizën e të gjithë faktorëve dhe interesat e tyre. Interesi i Ramës, unë di të themi gjë me siguri. Interesi i Ramës në këto momente, për arsye politike është tjetër dobishëm për amerikanët. Ai çdo gjë që e bën për të qenë dobishëm për amerikanët këto ditë. Ndoshta edhe për evropianët, po këtë ditë, dhe kam frikë se propozimi i tij që ne e marrim sikur është një aventurë e tij dhe një ide e tij, mund të jetë që amerikanët jemi shumë okay me këtë gjë tani. Kaq. Dhe një propozim ka një pyetje tjetër. Ja ta mbaroj ta lidh tani me Turqinë. Dhe një propozim më i gëlltitshëm për shumë mund të jetë
Këforin e ka Turqia, Turqia pasi 1000 ushtar, futeni këforin se nuk ka gjë, nuk është Franca, nuk është Gjermania, nuk është Amerika, ja ku jeni Ballkanin, ai e ka mirë me Vučićin, e ka mirë me Ramën, është musliman, atje e ke ortodox, kështu që kjo përputhet. Dhe kam frikë se mund të jetë kjo skem. Hipoteza ime, që ti përmbyll të dyja informacionet në një hipotezë timen, sa e vërtetë është do shikojmë ditë ardhshme. Problemi është ne kemi në botën shqiptare dy qasje. Këtë qasje që më shumë e përpunojmë në Tiranë dhe nga kjo entourazhi Ramës, që është duhet të përsërisim si papagall atë që na thon amerikanët apo perëndimorët. Dhe një qasje tjetër që në Prishtinë e përfaqëson Albin Kurti dhe entourazhi i tij, që thot detyra një shtetari shqiptar nuk është i thot po perëndimorëve, sa të e din vetë ata që është e mirë për ta. Është puna të futet në dialog, të kundërshtoj shpesh herë, të kërkoj të marri më shumë nga versioni që i ofrojnë perëndimorët. Problemi i me Ramën është ky, nuk jam nga ata që bëjnë folklorizëm që thonë Rama spioni Vučićit, i kapur Vučićit etj. Po kush problemi? Problemi është që Rama po luan me Kosovën si një pokerist. Në qoftë se i shërben lokma Kosove për karrierën dhe karrigen e tij politike në Tiranë, ai shet. Po këtë po thotë Open Balkan, Open Balkan, ndarje kufish, çfarë do doni ju, konferencë ndërkombëtare. Po ishte më të shkëmbimi, ky ishte aty. Pra, do ishte ideator, apo jo? Edhe sikur hipoteza që odhi këtu Neri tani, të jetë e vërtet, një shtetari shqiptar i lind e drejta të bëj analizën dhe në qofë se nuk i del analiza mirë, ta kundërshtoj. Pra, edhe në qofë se kjo hipotezë është e vërtet, unë do thosha që Kosovës nuk i leverdis në këtë moment pranimi i teorisë dhe idesë që veriu është i pakontrollueshëm nga ne, sepse pastaj kjo e çon veriun në një pazar të ri, si pazari që donte të bënte Rama. Pakontrollueshmëria e veriut është fakt. Si? Që veriu është i pakontrollueshëm. Por jo, veriu. Kputi ai atje ç'është? Kputi do bën një segment. Zhej ka të drejtë. Kputi do ikën si qenat atë. Katër komuna, e vërtetë është kjo. Që nga 99. Ka afrohet çdo, po hajde marr makinën tim, kaloj. Që nga 99. Nuk shkon dot në katër komunat. Po ti. Që nga 99. Të stabilizojnë katër komunën në gjendje. Veriu është i pakontrollueshëm. Por dy vitet e fundit ke hapa të rëndësishëm përpara drejt marrjes nën kontroll të veriut. Dhe në momentin që u bë ky demokratizim relativisht i veriut, ata i futën një plumb Oliverit, si pra, Ivanovic. Ivanovic. Pra, vetëm që kuptoi që dialogu ishte shqiptarët. Tash mafia që kanë dorë veriun, mos shqas. Shqiptarët duhen të bien dakord me idenë që veriun e kemi të humbur, apo duhet të ndjekin optikën që propozon qeveria Albin Kurtit që thotë Albin Kurti thotë se marr kur për sipër këtë gjë. Njëherë do luftojmë kontrabandën, pastaj nuk do i lëmë targat dhe dokumentat aty. Albin Kurti në këto dy vite, në këto dy vite në raport me veriun janë bërë goxha pa para. Dhe unë mendoj kjo është qas, edhe mund të humbasësh në fund, po nuk humbet duke qenë i dorzuar që në fillim. Atë unë nuk e di këtë sa të sigurt e keni fal tani se morën një fjalë. Nuk e di sa të sigurt e keni këtë që Vučić ka thënë. Atë ditë ram që do forin në veri. Po, po. Unë mendoj që nuk ka pse të jetë gëzuar që forin është në veri, sepse ai vetëm një sekond. Nguliti den që kjo nuk është pjesë e Republikës së Kosovës. Ka qenë fori aty për shumë kohë. Ka qenë për shumë kohë. Është tërhequr, ka shkuar, ka tërhequr dhe falë. Pra, për ne shqiptarët, futja e Kforit Mitrovicën e Veriut, ata janë të shlimtarë për ne. Këtu ka, unë kam një problem me qëndrimin e Zotit Rama. Çështja është e tillë që në fund ditës gjendja në Kosovë nuk mund të zgjidhet pa pasur parasysh gjithë interesat. Atje ka serb, ka dhe shqiptar. Po ke dhe amerikanët të përfshirë, ke dhe BE-n të përfshirë, ke dhe serbin të përfshirë, ke dhe shqiptarin të përfshirë. Pra, ne duhet të kuptojmë një gjë. Zgjidhja në Kosovë është një zgjidhje që do jetë një përplasje me shumë interesave dhe duhet gjithë një zgjidhje që t'i kënaqë të gjithë nga paktë. Problemi që ndron këtu. Ose mund të jetë një zgjidhje arrogante. Ose një zgjidhje arrogante po bëhet me dhunë. Pastaj këtë nuk e di. Tani vjen çështja arrogante, ku e kam probleme me Ramën.
Në qoftë se shqiptarët janë të unifikuar si faktor 7 milion dhe thonë jo, ne nuk e duam, pesha e këtyre interesave anon nga shqiptarët. Po në qoftë se Rama bën si ndërkombëtar, thotë çfarë thot Amerika apo çfarë thot BE-ja, unë të rriqem, mund se bëj, atëherë ndoshta situata ndodhi që çdo lloj propozimi që vjen nga Kurti, që është i vetëm propozim legjitim në nga kuptimi i interesave të Kosovës, ai profesor interesat e Kosovës, kjo izolohet. Dhe problemi Ramës është që ai duhet të faktorin shqiptar. Ne kemi Amerikën aleatin aty, determinant, ne themi ta zgjidhim pa Amerikën. Do të thonë aleatët në tema. Po të ndonë, pse ti mendon që do jeton të Kosova 24 orë pa të bashkuar të Amerikës? Një minutë, unë nuk e di këtë gjë. Masakër do ishte. Nuk e di këtë gjë. Njeri nuk të thotë ta zgjidhësh pa Amerikën. Jo. Kjo është puna. Të minimizojmë rolin amerikan, ta jo e ul. Jo, nuk kam të thënë analizë. Jo, më ta them unë pra. Në qoftë se në Rambuje delegacioni shqiptar do të kishte thënë amerikanëve, po pranojmë autonomitë zgjeruar. Po më thoshin amerikanët, jeni të kënaqur me këtë ju, ja u bëm derin. Pra, duhet të dish duhet të dish çfarë kërkon që të të japin një pjesë të asaj që kërkon. Duhet nuk bëheshin bazat me autonomitë zgjeruar, s'ka baza në Kosovë. Kërkesat e tua janë minimale, do të japin më pak se kërkesat minimale. Do thoshim vetëm këtë gjë për këta amerikanët. Ka një problem në lidhje me qasjen për Amerikën. Se nëse ne themi ta vendosim Amerikën, atëherë zot kemi as qeveri, as ambasador, as mozum debat. Pyesi marrin telefon në ambasadorin në Amerikën. Ta vendosim, dhe na thotos. Ne ai si Smith që bën fasad. Çdo të thotë. Kush e luan? Kush e luan? Vendos, Gjermania nuk vendos. Po nuk vendosi Gjermania që Thaçis duhet vitë ke Trump. Ai që Gjermania që ia preu biletën Thaçit. Gjermania me dellus. Evropa më çoden me dellus. Ai Evropa që e prishi marrveshjen. Evropa e prishi marrveshjen. Po thën diçka më. Lustrim mobilje. Hoxha, ai që ka ushtarin aty... I ke për detyr... Ai ka fatur gjago. I ke për detyr të bësh aleansa, të lidhesh me Kroacin që ka fuqi Gjermani. Me Kroacin, me Slovenin, me Macedonin, me Malinezi, dhe ti del me i qëndrim për ndimuar Kosovën. Si, ti e mbështet dhe thua, qëndrimi onë është ky, nuk ka nevojt bësh Shqipëria shumë. Shqipëria duhet thot, ne mbështesim çdo qëndrim të Albin Kurtit. Ti, pa folur publikisht kundër Albin Kurtit, mund vesh ta kritikosh Albin Kurtin në mënyrë konfidenciale, por në publik, nëse faktori shqiptar është blok, amerikanët din publik, amerikanët peshojnë çdo gjë, nuk kanë shumë parime në politikën e jashtme në kuptimin geostrategjik. Vučićin ta pranojnë amerikanët, ta quajnë aleat, ambasadori amerikan, të quaj Vučićin aleat të Amerikës, dhe Kurti nuk është i sigurt tash aleat, është një kapërcim i madh për Amerikën, se ka qenë ministri Milošević që kanë bombarduar ata. Kur Amerika arrin këtu, kjo tregon që Amerika nuk operon me emocione politikën e jashtme, operon me interesa geostrategjik. Nëse shqiptarët janë faktori i rëndësishëm në Ballkan, nëse shqiptarët hedhin erë Shqipërinë, Kosovën, Maqedoninë, Malinezi e destabilizojnë, të siguroj që raporti shqiptar-serbi në Ballkan nga këndvështrimi amerikan do shikohet më ndryshe se shikohet sot. Sot amerikanët shikojnë kështu: ti biem Kurtit se nuk ka asnjëri më mbrapa. Opozita vet e lufton. Gjysma e njerëzve vet e luftojnë. Edi Rama e lufton, Maqedonia thotë s'dua gjë, Malinezi, hajti biem këtij. Por nëse amerikanët dhe kushdo qoftë shikojnë, Kurti është atje, po ka gjithë kosovarët e bashkuar rreth tij. Ka Shqipërinë që mbështet, ka Maqedoninë që thotë dënemi faktor shqiptarë Maqedonisë, ndryshojnë. Pra ne, hajde të flasim për geostrategjikën, se pasaj Rama apo tani, Kurti ne mund të diskutojmë si ndesh futbolli. Për të bërë një krahasim pak vulgar, ë, e di si sillet Edi Rama me Kosovën, sikur të dali këto ditë Albin Kurti, që Athina i ka shkelur një sy që mundet të të njohim si Kosovë, dhe thotë qeveria e Diramës duhet liroj Belerin. Pra, për karrigen e vet, a ish gati të minoj dhe kryeministrin e Kosovës, edhe interesat e shtetit Kosovës. Ky do ishte krahasimi, e kupton? Në kur ne nuk kemi pasur diferenca është mjaft kontradiktor. Tha sot në konferencë se nuk mund të jetë ndërmjetësues me Serbisë dhe Kosovës, pasi është i anshëm. Por ky është i njëjti person që ka propozuar një plan për asociacion. Po, Ylli. A janë kontradiktore deklaratat? Janë shumë kontradiktore.